Hajdini me neve të knoqëm bashk. Po blek, Përshëndetje miqtë mi, sot jemi në një fshat të bukur të Gjilonit, fshati Ponesh. Hajde po e përshkojmë dal nga dal bashkarisht sot këtë fshat. Ky është fillimi i fshatit, tabela Ponesh në qendrën e fshatit. Ne po vazhdojmë kështu rrugës kryesore. E kemi pak vështirë me që jemi në rrugë tamam kryesore. Lëvizje ka bukur të madhe, por që po shpresojmë me arrit më shpejt ofër shtepive, kujdes. Ofër shtepive, mungojnë trotuar, sigur të kishëm trotuar, të kisha shumë të lehtë me komentu fshatin, por hajtë se po shpresojmë më shpejt me arrit atje brenda fshatit. Për çka njihet ky fshat, nuk e dim, ditë ju them se është një fshat i bukur, nga ajo çka unë kam po nga ky këndvështrim, ende s'kemi shku tamam në fshat, por ajo që më intereson janë banorët se si janë banorët. Pra mu më interesojnë banorët, ata të cilët e perfeksionojnë fshatin. Një pamje të bukur, shtëpit e bukura, fokus gjithandej. Pozita është rrafsht, pozita gjeografike. Është një fshat i përbër nga kodra dhe male, pra fshat kodrinë romalor, era po fryn, flade kemi fresk, ani përkundër temperaturave të larta, këtu e gjetëm freskinë më në fund. Shefeni sa pamjet e bukur, nuk e di sa e kape dhe ajo pjesa akrit atje, Ponesh, sa shtëpit e bukura. Në Gjilan çdo herë gjejmë ikpritje, kalojmë mirë, se cili fshat është prezentu më mirë se tjetri, po shpresojmë që edhe Poneshin me prezentu në mënyrën më të mirë të mundshme. Po shkojmë pak pamje nga fshati, se e di që jeni kurrështor me po fshatin sa më shpejt. Lente ceket, fshati e ka një pastërti maramendse, po e them. Perfekt, gjithçka, pamje e bukur, t'lu të mondin një fokus kështu kape. Rane, ju përknej kane, se ja prishi bukurin fshatit, aq që i bukur i lezetshëm që është. Se cila shtëpi më e bukur se tjetra. Por që, ja, kjo është e mbyllur. E përshëndesim këtë familje nëse e shen fshatin Ponesh. Gjilonasit zakonisht e kanë shpërhim, shkruajnë kur ja u kapi shtëpit edhe më falenderohen. Respekt. Pra me një punë shumë simbolike, shumë thjesht, por janë falenderues. Mërë në Kosovë, shefeni, jo lumt. Aja në shtëpi, ja mërë as Visrani nuk i ka kështë shtëpita. Popullin tem jem të e që havo, po me të vërtet është diçka që shihet. Edhe u borët e bukura, por se si me i gjetë banorët. Do të pas kujdes se shefeni, lëvizje ka gjatë gjithë kohës edhe ato në shpejtësi shumë të madhe. Veç miri shko me bo kujdes se po më shkel. Ta njës respekti nuk më dë. Shkoj me respekt e me krejt. Hajde mëre ku po thrasëm, ku po provojmë.
sa po m'pëlqen ky muri. Tash do e ketë unë në fokus, e duhet me pas pak kujdes se ti borren kogja se aty në asfalt. Mungojnë trotuart, kështu asfalti është nivel, është shumë mirë, por që trotuart mungojnë. Me qëto syza po m'duket jem të bo në zhurën, po i shtin gjep ma mirë. Hajde mëre ku jeni banur, apo dëgjohemi, jallo. Sa e bukur kjo pjesa, edhe e kanë kosit. Do e mirë mbojt perfekt. Lule pas ka shumë këtë fshat. Gjdo bërë lule. Veç behonja që nuk e kanë një trotuar. Për ndryshe, apo shkojmë kënej? Mandej shkojmë kështu. Hajde njerë ka kjo rrugica këtë. Ti morëm pamjet e fshatit. Jemi shumë afër xhamis, një xhami e bukur po duket. Ndoshta edhe shkollën e kanë këtë pjesën. Ndoshta s'kan as shkollë? Nuk e di. Nuk di se çka me komentu përveç bukurisë që e ka fshati. E thash për disotën herë deri në momentin që e takojmë ndonjë banor. Me na tregu për fshatin. Ftesën e keni bon, hajde ta shordhoni dilni. Përshëndetje. Hajde bujrum, që ku jam? T'ja u bëj një 5-6-7 pyetje. Ashtë kjo fusha e sportit, po m'duket që edhe shkolla duhet me kanë këtu dikon, me që e kanë fushën e sportit. E fshatit kështë po thua? Në rregull. Kështu me shtrirje nuk është edhe aq i madh, nga jo çka po arri me po, por dhe me na dal bukur si shumë. Gjëse se do mundohemi pikat kryesore, me i marë si në gjdo fshat, edhe në fshatin Ponesh. Qëfar emri interesant Ponesh, si i kam bete emri? A mundet me konë kjo qendra e fshatit? Edhe shiturja është e mbyllme. Ishtë Zadruga, më falni, s'kom faj, momentin si i shok shto dritoret, si janë konë këtë në here, e mboj men 4-5 vjet i kom pos, Zadrug i kanë thonë, kështu po e lo. Mosëm ke shkoptani. Ja pra edhe xhamia. Po del kanë me u shëtit. Fëmin po i shëtit kanë, po pse jo, fshati është shumë i bukur. Edhe i përshtatshëm për lëvizje për vetë se rrugët nuk janë, e kam fjallin për trotuar, nuk e di se as ka kanë me shëtit. A kështu natyren e ka shumë të bukur. Ne po shkojmë me pak pamje nga ky moment. Përshëndetje! A do një mësafir? Qërshia t'ju pas kanë bon veç për që qërshia po vi. A bon me hongën a i qërshi? I gjim. Ja u prisha pak muhabetin se e pas këtë shtre ne jem për qefin, në rhije aty, në ljohoj. Përshëndetje, si jeni? A jeni mirë? Qësh po kaloni? Na boni halal si ja u preshëm rehati. Hajtë po kalojmi me zëtrin, mandej vjen, si jeni Dorontina. Jemi me Kamir, kom donë me ju pytë për fshat, një 3-4 pytje. Vesh nëse bën edhe na me shiju pak rehatin e juve, si ju lakmova, faleminderit. Si jeni? Mirë, për zotit mirë. Shqyqër. Familja? Mirë. Edhe na mirë, jemi shnash rahat. Apulesh aty, apulesh këtu. A munem që të mullë, hajtë dela ne ju në kënej.
Na si na del intervista kështë. Si ka thonë më kezon, keq më kezon. Qëre njeri rren në shpit vetë që shdun. Asone nuk rikështë në shpit. Po, jo. Narë me më gjetë, më gjonë, të pareshtë. Po. Qish më kaloni? Mirë, mirë. Si është fshati po nesh? Fshati është, për fjallë, vendi mirë. Fshati është shumë i bukur. Po jetoj mirë. Po jetoni, po ako shumë banor brenda fshatit. Po më të thonë drejtën banor ka, po me numër sakt nuk e di. Për rapërtësisht sa shtëpi? 50 shtëpi shqiptar jem. Po, Shqiptar, kur e thoni shqiptar, ka dhe... Sërb. Serb ka? Po, ka sërb. Ka që të mësë shpjes tonë. Ka ajo pjesë në tonë komplet sërbjen. Po, a ndodhë që ka ma shumë serb se shqiptar? Shqiptar ka ma shumë tash për momentin. Atave që në largu. Shumica. Kanë be disa familje. Mas luftës janë largu. Tash ka met një pakicë. Keni raporte me ta? Po raportet nuk kem diçka s'keqe. Ndo një përshëndetje, ja? Përshëndetje, po. Diçka ma tepër jo. Se ku ishime një fjallën. Po, lufta e bonit vetëm. Ta e kanë meritu edhe mësë me u folë, edhe mësë me po diçka. Milion kësaj të heq, po ju nuk jeni ata që vendos, nuk e keni ndur. Jo. Se me dëshirë po dihet. Shë këta për punën që kanë bo dhe veprën që kanë bo, këta nuk e meritojnë fare. Unë nuk du me akuzu dikend që s'ka bo diçka. Se këtu ka pas dhe njerë që s'kan bo. Po 80% kanë bo. 80% kanë bo. Po s'dihet i hinë në politikë nuk. Jo, s'vejnë politikë, vesh, po, jo, politikë, që edhe emisioni nuk e ka me politikë, vesh më interesun raporte, ta keni raporte me ta, shkurt. Nuk kem, sjetoj një fjallë na diçka me ta, po vetëm një përshëndetje, kur gjë ma tepër. Çka të keq që nuk keni pas prej tyne prej nga pas lufta ju? Na bili kena pas 2 vram këtu. Po 2 vram, do më thonë, i kem. Po, diçkat ma shumë ju. Kjo është e rëndësishme. Atëherë po kalim tek fshati. Pjesa që nuk është brenda fshatit, ka kanë shku? Më ndonë që e kanë shu E kanë braktis po. Që ma tepër ata që kanë shu fshatin janë në qytet, qila. Po nuk ka shumë që e kanë shu. Këtë vend së në gjojnë. Mujnë me shku me shiju pak një kohë shkur qytetin, po fshati është diçka tjetër. Radhitet me pamje të bukur kështë në fshatrat e Gjilonit. Me pamje të Për mua është fshati bukur. ma i bukur. Për juve, po. Për mua është ma i bukur. Në fakt, Po me gjithë se gjitha fshatrat të shkajmë për ratë, shumë të mirë. Gjiloni ka shumë. Kem Bresalcin, kem Livoqin, do më të ka fshatra të mira ka, po definitivisht për fshat jam është më i miri. Shumë i bukur. Se si po jetohet? Me qëfar veprimtarie po mirë, një qa po po nani, qa po bëni? Une jam mjeshtër i gurit. Unë punoj me guri që 35 vite. Sot më ke gjithë shpesis, S'na pas fatin? po më kry dje. Fshatë si fshat, ma tepër mirë me bujqësi, po edhe me punë. Bizneset veta private. Jo, biznese pak jem. Fabrika Dea është në Foneshit. Fabrika Dea është e jona, dhe më thonë, si ka 2 kilometra këtu. Edhe ma tepër. U idea, po? Po, Po. Tash me që e keni fabrikën në fshat, sigurisht e po në muri, kom edhe reklamën e Deas. po më intereson sa ka të punësuar nga fshatin në atë fabrikë. Po, ka pas bukur shumë, po disa e kanë lëshu, kanë shku jashtë. Se në shtën këtë pytë parza, a kanë shku. Po, e kisha fjellën edhe jashtë a Kosovës, po. Unë djallin e madhe kom përendim. Djallin jem ka shku Gjermoni. Qef s'kom pas. Ta shi dyti pritet me një herë dhe një muj me shku. S'kom pas qef. Kanë apliku për polici, si kanë pranu. Kanë apliku për FSK, si kanë pranu. Edhe kjo ka qenë fati me ikë piktuj. Qef s'kom pas. Se kam pas, kushtet që ka pas, nështë edhe me lëshu Kosovën, po definitivisht nuk kanë pas për momentin të ardhme, edhe u dashtë me lëshu. Vajzën e kom Zvicër, qështë. Me banorët njihni me të gjithë? Ne kena tonë, banorët janë tonë. Të më thonë njihni një fesë, nuk martoni me Zvicër? Ja. Jemi fisi Shala,
Nuk martohemi mes veti, jem 3 lagj, lagja e Markovcit, lagja e Magjerve atje poshtë, edhe kjo është ponesh i madh. Do thonë, në përgjithësi 3 lagj jem, po ponesh është. Është një ponesh, por i ndorë në lagje. E ndarë në lagje. Do thonë 3 lagj jena, po mu martu mes veti, jo, s'ka ndodhë, sot jo. Edhe nuk jemi ndoshta me gjak që na lidh gjaki, po jo. Nuk e. Ashtu ka mbet prej fillimit edhe vazhdon me Fillimit ka mbet ashtu, deri tash ashtu. Tash matuti nuk e dim se gjithçka po ndron. Normalisht. E tha të kryejnë fillim që tokat po punohen, po mirën me bujqësi banorët. Çka po kultivohet më shumë ti? Po që këtu kruni edhe misri kultivohet më shumë ti. Kuptohet bujqësia, do të thonë më tepër me bujqësi. Mirë po nuk ka shumë, do të thonë janë 5 bujq që miren më tepër me shumicën e lopëve, do të thonë me lopë mirë. Bile kam djalin e miqës, ai atje ka afër 100 lopë. Tash po kthehemi tek puna jote. Punoni, keni biznes t'juve apo të dikosh apo si? Unë punoj vetë, unë bëj biznes temin e kam. Biznes tonë. Moratimin e gurit e kam biznes temin. Tashani, prej largut e kam komentu këtë pjesën e Villa murit. Valboni, a di ku është? E djen, si që të ki kalu. Nashtë e kum kalu, po nashtë jem konë telefon, kështu e se Leqeni kum po. Badovcit, sigurisht ki pi kafe. A ne, na çdo ditë jemi rrugëve, kështu po munden edhe me na u ngatru. Leqeni Badovcit, në qatë restoran e kumë bëhone, komplet, shatë të pasha në kumë bëhone. Por nuk të thotë vetëm atonë. Ka shumë vende që ke punu. 35 vite që të puni punaj. 35 vite. Edhe jeni banur, Vite të po, 90. edhe banur jeni në këtë fshat që kur ke lind. Po, që kur kumë lindë, jam qëto. E tash, me që jeni banur prej 0 vite, cili o kujtimi ma i bukur që e ki për gjatë këtyre viteve i tjetës tonë, edhe dallimi i fshatit dikur edhe sot. Shqo, vitet vërtet po kalojnë e po ndryshojnë. Koha po ndryshon, po vitet e 70-ta edhe 80-ta janë vitet që nuk harrohen kur. Kur nuk harrohen. E vitet e 90-ta janë ato kujtimet këqija, jo të mira. Dhe më thonë, deri vitet e 90-ta, une kam nostalgji kur kthejna në ato fotografitë e Gjilonit, e fotografitë e fshatit teme, fotografitë e mia, ato e një nostalgji e kohës të kalume, që në mujtë i kthej sot ndryshe kështë qenë, a vitet 90 kanë qenë vitet dhimshme, vitet jo, sepse sigurisht nuk je konë atë kohë fare, Pak e kom rrjedhone, a mo shumë pak. se s'po të veti sa vjetje, po definitivisht vitet e 90 kanë qenë vitet më të këqija, që ne kur një jetë nuk duhet një harru. Po, a kena harru? Po shifet se i kena harru. Zdi une... Se u harrun, qka me nda? U harrun se që, qa po ndodhë? E para, na nuk jem gjendje me mojtë shtetin tonë. Nuk jem gjendje. Na mujna me bo qevetit sa dush. Po 2 vite jem pa qeveri, 2 vite jem pa shtet. Pa shtet. Jo, po na doket që na po bojmë diçka, po fare nuk jem të bo. Okej, unë mujmë përkra Albin Kurtin, mujmë përkra hashimin atë qetrën e këtë qetrën, po definitivisht punë të para nuk jem të shku. Ti mu ma bon qefin sot me 100 euro, se me së di. Ta shëkim edhe një javë, me zgjedh dikend, kënë do të zgjedhën. Kush do të na përfashëson, kush do të na udhëheq, kush nuk do të na qënë të para, kujna do t'ja jepun e votën. Herën e kalume është shumë e vërtet që familjen të emë në menzje ku mboj kall, me adhonë votën dikuj që ma ka marrë menja mu, që na qënë të para. I shkon e kotë. I shkon e kotë për më. S'po të mënë që nështë da prap nuk ja jap. Amo, dhe i sot jem dëshpru. Shumë jem dëshpru. Për këtë punë jem dëshpru. Pse, unë i pisha fëmine, mi po du të mi përzon për shpijës. Unë me qeftë emin si këshalon më shumë. Po, kur djallë jem ka apliku në polici, ka apliku në FSK, s'ka shpreje. Fare shpreje s'ka arë. Shka priti më Të shumë. të ruash do mos do. Po shka priti më dhe për unë. Edhe së një thëmë, djallë jem edhe mësë shkope, punojmë bashkë me guri, punojmë.
Unë s'ku mujtë me thënë djalë tem, rri babi, zanatin tem punoj, se e di shka unë, se ku punu 35 vjetë. Më nuk është e letë. Ishtu pishet që tu, po... Deri sa kanë orë deri ç'të përfundimi. Unë po të bëj beqë tash pi që tu në Prishtinë, mi marë muret e mija, më rinë. Shka ku më bëj gjatë gjithë qësej. Periude 30 vjeqare, 35 vjeqare. Tash ta bëj edhe një pyetje për fshat. Brenda fshatit e kishe xhamin e poshtë, shkollë keni? Shkollën e kem poshtë. Poshtë. Shkollën jem 4 vjeqare. Vetëm 4 4 vjeçare. vjeqare kem këtu. 8 vjeqare, 9 vjeqare, do më dhe klasën 9 kem në Glom, në jetojmë me herë. Me një fshat tjetër, a? Lagja tjetër në ato. Po Bresal që shtajnë pak. Po kur keni arë për pjetë ka qenë rrugë, kjo rreth që jo të maru. E pak më nalë që kjo është. Bresal si më konë. E Bresal, po Glom, ajo lagja Glomës është, shkolla është në klasën e 9. Çka i nevojitet me pas fshatit? Shqyqoj, fshatit nevojitet gjithë shka bre po. S'po di shka. Trotuar nuk ishit, e kishit shumë të nevojshëm. E kena kërku. Trotuarin e kena kërku, pikë tujtë në fond se. Ndrum, faleminderit që na i hapët dyrët e shtëpisë, faleminderit për kohën, ishte shumë kënaqësi. Tëm drejtën po pritoj edhe me uqu e me vazhdu fshatin, çfarë hatije, komoditet. Gjë, ju faleminderit për juve që keni ardhur më na vizitu. Ndrum, faleminderit shumë. Faleminderit për kohën, ishte shumë kënaqësi. Respekt, çdo të mirë. Gjithmonë dera qelo për juve. O, faleminderit shumë. Ka mundësi, shka s'ka mundësi. Une mendoj që me gabu s'gaboj, s'du me gabu. Normalisht, brenda mundësive. Ato Faleminderit. shka e kem, shas e kem. E rëndësishme që gjithë shka mirë pom. Jo mirë, faleminderit Zotit, te që tu mira. Ju lutem. Gjithat, na mujna mu ankue, mujna, se të një fjallë, kërkush nuk të ty, mos mu anku. Po, na duhet me konë të luntën që jem në qëtë pike në armë. Mirë po, e armja nuk e di. E ardhme inshallah e ndritër për gjithë. Faleminderit shumë, çdo të mirë. Shumë faleminderit. Miru pofshim. Çdo të mirë. Miqtë e mi, e kemi rrugën drejt, por ne po vazhdojmë këtë rrugicën në mënyrë mos me shmong, se tani harrojmë, kur shkojmë atje në fund do të thëmë ditën e mirë. Hajde po vazhdojmë rrugicën, po e pasqyrojmë fshatin. Një fshat shumë i bukur, me pamjet e bukura, pas tërti gjitha ndej, qka ashtu po ma tërhojt syrin gjdo pjesë e u burreve, bori është i kositëm, shefeni, perfekt. Pra, edhe jashtë, po, edhe në borë, por edhe jashtë. Në këtë fshat, pra, ka edhe minoritet serb. Por që, ne po i hymë kështu fshatit, o takum e ka në takum, nuk e njohëm fshatin. Ka dhe prej shtëpive që kanë bet të ndërtuara shumë vite me parë nga gurd dhe balta. Por që fshati është edhe i braktisër. Automatikisht këto shtëpi që janë kështu po dihet që nuk është më asnjë familje. Tash kaluam në një rrugë kryesore, pra që na lidh nga atje ku kemi fillu. I kanë rrugët interesante. Shumë rrugica, por që lidhen njëra me tjetrën. Nuk po m'pëlqen kjo pjesë, pse s'po m'pëlqen, nuk po e komentoj, jeni tu e po. Po vazhdojmë, nuk e di deri ku përfundon kjo pjesa e kësaj rrugës. Trans, e pas kanë edhe autobusin. Në se cilin fshat do të me qenë një autobus. Në mënyrë që banorët me pas ma të lehtësuar me udhëtimin. Po në mbarë,
A jeni lodh? A muj me ju pyet diçka shpejt? A mundem me ju pyet diçka shpejt? Apo ju pengojmë? Nja 2 pyetje i kam për fshatin. Veç 2 pyetje i kam për fshatin. A mund është marrë se po tutna po më bjen kerre? Si jeni, kam dalë për fshatin. Kam dalë me ju pyet për fshatin Ponesh. Fshati Ponesh sa është i banuar? Fshati. A është braktis fshati? Po se braktis, kush po thotë që ju braktis? Dikush po thotë po, dikush jo. Sa për afërsisht sa është numri i banuarve, a dini me na tregu? Nuk e din. E shtëpi? Shtëpi jam për një, dikon 250 vet, po. Ç'sh po jetohet këtë? Çfarë jetese po bëni? Po mirë, Qa si më fshat. Si më fshat. Si më shat? Ju e pasit punëtorinë e Jo, juve, a? se s'është e me, unë jam mështeri këti, në? A më shtyri? Që të kemë në rejtë, po. A jeni i fshatit Ponesh? Okej. Që shenë raportet mes banorëve këtu në fshat? Mirë, po që si mirë. A ka diçka që nuk shkan mirë? Ja, s'besoj. Zbeson, a? Shumë mirë. Ka diçka që i mungon fshatit? Që mungon fshatin? Po. Ose që këshit pas dëshirë me ndryshu fshat, me pas diçka shtesë. Dëshirë kena shas mos më ndryshu, po mentalisht mirë është, po keq. Po, fshati ishte i bukur. Po, si fshat për ziten, të senet. Nuk o keq. Të e krasu me shamull me vitet ma heret, mirë është, po... Ka dallim të madh prej viteve të kalume? Asfaltimi rrugës, kanalizimi, fusha sportit, shkolla. Me këto nuk keni problema, as me energji, as me ujësjellës. S'keni probleme? Pak. Me ujësjellësin nuk i kem. Nuk e keni ujësjellësin? Ujësjellësin se kem. E si ja bëni për? Furnizoni me puse, me gjese ujë është. Kim ujë. Detyroni me patjetër me pas bunor, po seta, a? Po. Ka pas vizita nga ana e komunës, apo kështu vetë e keni lënë? Jo, na s'kemi në vetë, po një kompani ma hershme, ka pas bo, rjetin e ka pas punu. Këtu, mirë po, si di për çfarë arsye, do më thonë rjeti është i shpërndamna për fshat. Por që ujë s'ka? Po ujë se ka lëshua, po i di unë. Për çfarë arsye. Po. A njini me gjithë banorët këtu? Me krejt banorët e fshatit, a njini me zvini? Edhe raportet i keni të mira? Shumë mirë. Ju përshëndes, faleminderit për kohën. Çdo të mirë, miru pofshim. Hajde po vazhdojmë. A ka shtëpia edhe në atë pjesën alta ju? Edhe përfundon? Rrugica? Po, anej po. Faleminderit shumë. Çdo të mirë. E pas kanë edhe punëtorin, nuk e di a ishte vetëm klient, a ndoshta edhe punori klient, ashtu më tha. E pas kemi shumë mirë sot, me na u prish makina, zgjidhjen e kemi ndër të shtëpisë. Sa mirë me i pas në çdo fshat disa gjëra elementare, kështu si puna jonë që vimi prej larg. Hajde po vazhdojmë, e kemi një pamje të bukur, momentalisht jem të e pa vetëm qiellin, nuk po shoh fshat hiç, kështu e ka pozitën shumë interesante. Asfalti deri në fund, se di deri ku na çon kjo rrugë, a me kona lidha. Pra, këto, si që nga të regoj banori, janë edhe 2 shtëpit e fundit, sa i përket fshatit Ponesh. Na kam bet edhe një pjesë tjetër e fshatit, llogaritën e tash do të me u kthy gjithë këtë rrogtim që e kam bo, me u kthy, me i hy rrugicës tjetër. Oj, nona ja me qa më dëjshe. Po që ato kom dash, bile unë, veç të pritës, me hek, që? Sa e bukur kjo pjesa. Av. Edhe kjo pjesa kënej, sa malet e bukura që farë në gjyre. Apo të rëkosëm, apo thrasëm. Vetëm kujdes, ne po provojmë edhe në këto 2 familjet me thirr, në fakt... Oj, zoti shtëpis! A dëni mysafir? Apo ajo? E, faleminderit, një gotë ujë me ma qitë nëse mundeni. A bën?
Fol fati pas ka rendit. Puna e mbarë. A jeni kësaj dëshfia modhe? Kom dal me ju vizitu, me ju po si jeni. Si je? A je mirë, Dorontina? Si jeni? Qëshe? Mirë faleminderit. Ju, a jeni mirë? Mirë. Me shëndet? Mirë, jo? Mirë edhe na faleminderit. Qysh po kaloni? Mirë. Qa me do? Në fshatin po nesh, fshati shumë i bukur. Në vendin ma të bukur, në pjesën ma të bukur po jetojshit. Ja, po. A të pëlqen fshati? Po, moj. Sa viti i ke bon këtë fshat? Shumë, A ti fe... Ja, dhe shumë jo. ta mëna, ta shë vesëm ashtë bashkëshurti. Ta shë vesëm ato, ta shë pytëm. A, ko ka marakli, po i rendit ka në vi. Po ju Gjiljana si t'jeni shumë punëtur. Apo i ndihmon diçka bashkëshortit a veç po e këqyrë? Jo. Kje vetëm. Ky vet i bën, a? Vetëm po. Ju punë të shtëpisë keni puna të mjaftueshëm. Po. Apo jetoni me dikana vetëm ju dy? Edhe një djalë e keni që jetoni bashkë, a? Po, e gjalli saj gjermoni, se mund ka dek shoqe që 24 vjetë në ko marrë këta bëllin fëmi. Hajde, apo dolëm që të flosëm. Të pyti për fshatin diçka, qysh po jetoni, qa po bëni, qa po punoni? Kur gjëve qështu ka shpija, pull shpija. Me do bashë, me do fusha, me do. Apo bon bashkët hiq? Po ty me nëmë, mija. Tu ken pjellore e keni, a? Jo ve dofte se 4 klasë, 5. E me uj? Si po ja delni, se me uj nuk i kishit punë të mirë, a? Me uj 4 kilometra ku marrë gati pi gadishit, e ku pru këtë be ramë të lirë. Boft mirë. Pa po të mbo mirë. A njihni me gjithë banorët e fshatit? A njihni me zveti? Po, që, A i keni raportet e mira? kur nga tresa s'ka pas, kur gjë jo, kur veç. Apo shkoni të ta, apo vinte jo? Shkoj, vine, se 3 lagje që e markosi thire qala, Aha, që është për të anina. po. Edhe me këta ma gjeshka e nërë, ma vonë, as martesa, as kur gjë. Martesat a nuk i bëni, a nuk mundeni? Jo, nuk i bojmë, se... Vetë, në shej respekti. Po, Sa mirë. që tek e nërë, pi magjerijës të kanë liktële, i kanë respektu plesë, e kanë nënë që është. Ju kam betë ashtu. Po. Ani mirë shumë. A dini me më tregu emri po nesh si kam betë fshatit, ose fshati që kur ekziston, sa është i vjetër? Da, type, veç me të Ju rajë. i një lindë e rritë këtë? Po, Po. babe, bab gjyshe, katra gjyshe. Qenë ka shumë vjeqarë. Po, moti, vish pi lumës, pi Shqipnijës kanë Kanë orë orë, po. të partët para komunistë Sovjetë, Po. kur u konë Turkja, po. E fshati a ka ndonjë histori që e dini dhe këshit ndo me nive? A ka një histori? Kur që të regoj që jem kom po nesh, më pysin me një here, qysh është fshati, qka kish tre, qka din me na të regu për fshatin? Për qka njini, ju njerëzit jini shumë ik pritë sa në këtë fshat. Që për shamull zoja që tash kanë maqet një gotë ujtë, ftoft. Po? Po, Ani, hajtë, mos pritë. nej soka, nej. Ja, ka një gotë ujë, se nuk ishte market mëre këtë. Jo, e ka poshtë e kemë në rrugë të Prishtinës. Jo, në dysë, këtë s'kemë, vish një shqitore që aty. E të sërpë është të dhe një. Se s'ka. Kum hje, kum punu shumë, kështu punë me gore, me sonsiomara dhe kështu me politikë zdi, vish. As Atë na me zanatin politikë ta- nuk mirëm, heq. Heq me zanote mirëm. Në to tonën. Që qështu ketë, ku me ditë sa me shpijat e ku më reqë, s'moj me ditë as vetë. Krit me gur muret e këtu që ka Me pas gur. nevoja. Ko shikon ka planetit, 4 vjetë kom punu. Po i kanë ndryshu tash, i kanë prishën, ku kone bazeni ketë me gore zëduna të urat e ketë, kom punu 3-4 vjetë verë dimen që aty. A u pagu bilim? Jo, mirë. A qa e më rëndësi? I shfarbonori ka 21 metra, me gorë thu, ku me ditë qëfar, asi qëfar zëdimi. E qaj që të punu që tashti? Shumë postër po e mbojshit. Apo unë është mija dollë?
ka pas zyt, a morën në frigider, na shti vok. Aj, vok. Ma trubullove barkun. Jo, hajgare po vaj. Faleminderit shumë. Ta qes pi frigiderit, se harrova ti. Po mirë është, mos bën të loshe. Hajtë se shumë mirë është, mos o me rakës. Po ne ishe diçka kënej, po i morëm pomit. Edhe çke pull, është gjalla ato flejnë të që ato bo. Kishtë sofë sa bani mirë. Sa gjëna. A ka hungër diçka? Ja. E sa pula po i mbon? Tipe një 16 gjejkom prej dhe kësit mishit. Një 15 copa. Apo i shet? Ja. Dhe që ke prej kishtin freza? Po dhe? Moj t'jo gusa jesë si qura. Tash s'po i mbon mo, a? Ja, Sa për qep? Vit sa për qef sa mi prej taze. Qikat jenë jashtë kur po vinë. Ka 2-3 qështu. O, bijat. Po, Si gjojnë mesh, nuk ju një të zoni. e qështu me do kepe do. Sa nëse që ke pjesë, kejtë është e jo. Për pjesë. S'kemi pjesë bukur të modhe tokës. A, T'ja marruin. Bënem të loshe. Gjëshjo. Ma bën halal, ka është zoten. Po, moj, që halal këto. Se kemi ecë bukur shumë për gjatë fshatit edhe market nuk posh, tash në Po, zetë. moj, Ondja po e merë. kur gjësasht, aj. Uj, më thonë, që shka. Ja, për mu është shumë, faleminderit. Ani, shka përshme. Boshen po e mbojshe për merak. Kjep të pas kam bo, po. apo të ndimënu si akrit vetë. Nuk është pi pomis bashkë. A ju, a? Ani, qka të mundet, me mundësi? Po, ja Qa kështu kem- më nuot në atë vetën. Qa jo është? Pas kem bjell kjep, nonën tjetër, Ja, kjo, ata jenë kushërit. kushirit. Po. Unë e kam terit të qaj kushirë, një farë dizëve, Po. e të në për pjesë. Pas kemi eftushëm. Sa dur, 4 gjemë, 3 qike, 3 gjemë, të në një u desh me morë me thmi, se vokë. Po. Edhe keni kalu mirë. Mirë të i tash të lëmë vizot. Ke ardhë me djolja. Sa vjet i ka pas djali kur je martu me zotrin? Sa vjet i ka pas djali jëtë? Ti be, andi vjetë gjysë ka pasa nuk e di, unë të vogël e kom prume. Dvasër e kom prume. Po. Halal qoftë që shë ke marrë me djallë. Tokë bolla e në honë që E tash djali atë respekton si bobën e vetë? Si me të pas bob? që shjo. Ha? Gjallë jam i do si qikat, si E gjemë. nuk i dallon. Keti i do pasha zotin. Sa mirë. E nga cili vend jeni ju? Në vojë, që pa që një zonë. Kështu po, e kom dëgju, po nuk e di Rrugës sa. Ferizaj. Po. E, Bas lufte ke morra? Po. I pa ditë. Su bon ratë me burë. O dajtë kjo. Se ka pas kësmet. U kon kësmet për juve. Po, mirë shumë. Ma i kalon... A majti, jena kon këllat baka që. S'ke mujta? Po jo, ishin ato qirat ama ato. Edhe ato po në ishin ma dhe unë dëshke dishka me po. Edhe kur erdhe këtë? Këto, ndasht dhe kërë edhe këto. Këto dhe ma mira. Dhe ma mirë. Mja respektojnë shumë, me qika, me gjemë, Sa mirë. si nënë në vetë. Di me thonë që jo me Kam gjermoni me këto. Po qashtë edhe Mirë Po, shkam. dhe qashtë edhe dohet, se kur e zjedh baba, dohet me pranu me respektu qatë i Në këtë hisën një kom do, a e kom mas kësa shpijës, i malli që tu, ma i vogli që tu, e qetri gjallë manina. E kjo shpia, e kini gjallë këtu, a? Po. Këtu jeton? Jo, në Gjermani. Në Gjermani. Po vi qika i ka ardhë, që sa hinë. Po. Pas ka orë mbesa. Po. Ani shkoni rëni me mbesën, faleminderit për Po kohën. ty për ma betë, unë e fort nuk di se, Shumë mirë po din. unë je marë, viç, s'ka shpi që s'ka marë, si gabelka.
kas mos, që shit dore, që shit asi. Po ç'është ka ra puna, tani Po, edhe po. buka e kret me rodh shkojnë. Që ka pokën. Ja e dhe shishën. Ja qitë shishës. A ju përshëndes? Ma bëni halal? Halal kat me kat, po adi muhabet. Shumë mirë muhabet, më keni knoq, një muhabet i lezetshëm. Vjen mirë që unë juftum, çdo të mirë, faleminderit për Hajt. pritjen, faleminderit për ujin. Amin, edhe juve gjithashtu. Hajde unë t'jekim. A e kemi një dolje këneja? Hajde. Po, jo. E, super. Ja kom në sa ka këtë për këtë. Gjen, po, Shop. që një farfurë, Po. dhe të në, kur dalin, u e ka në unë. Ky Mirë hin në që këtu ka po hyshe, ka po dejshe po delshe. Ashtu ishin rrugët. Ja. Sa të mira lullet, kush i ka mbjell lullet? Unë i kom njën, po. Valla ko ke marakli. Një Edhe po kon- e mbojshe mirë. Shumë mirë. I shfarfurë, sa pat ligjonët. Edhe kupshtin, a jem bo trongojt? A ke mbjella ju? Po, alo si ndo. Pos. Që sa mire, pas ke një sirë të lezetshme të vogël. Po i pak i Ta ma zve. pote për nevoja familjare. Sistemin pik-pik, me ju itë, shumë mirë. A ju përshëndes edhe njëherë. Gjdo të mirë. Faleminderit shumë. Përshëndes, gjdo të mirë. Faleminderit. Mirë u pofshim. Gjdo të mirë. Faleminderit shumë. Hajde me shtemi, po dollëm nga kjo familje, faleminderit qiftet cilët na pranuan në oborin e tyne, faleminderit çdo familje shqiptare në secilin fshat, o në mbon Kosovës. Njerëzit me zemër të madhe nuk dinë me thonë ju. Respekt, mirënjohëse gjatë gjithë jetës. Pamje e bukur e fshatit, pjesa më e bukur e fshatit po nesh është kjo prapa meje, siç po e shihni edhe ju vetë. Fshat shumë interesant, me të vërtit, i hinem njërit në bërë. Apo shkojmë kënej? Apo zbritit çdo poshtë po këcej? Ka përceva gardhin, dola në livadh, jam drejt një banori, po e përshëndetëm. Përshëndetje! A nuk në dëgjën? A? Kam duket të kemi hynë në lagjen e tyre. Përshëndetje, mirë, ju si jeni? A mundeni me unë dalë 2 minuta? Faleminderit shumë, komi ju pyet vetëm për fshatin. Fshati po nesh. Si jeni? Doruntina. Po, kjo një është, kjo shoh shpesh televizion. Faleminderit. Si po kaloni mirë? Mirë shumë. Ju? Mirë, Me shëndet? po mirë. Jeta në fshat? Po mirë, nuk o keq. E kjo pjesa që po e shofëm është shumë e bukur. Po. Është kjo pjesa me shqiptar? Ja, Serbian ato. Po. Janë aty? Jo, nuk ka, shumë pak ka. Vetëm i kanë lënë kështu shtëpijat, a? Që është po, pa njerëz në shmonë, shumica s'janë. Që shë filloni një ditë brenda fshatit me çka mirëni, çka bëni, çka punoni? Thuja se gati kur gjë heq, ne punojmë me djalin me pllaka, punojna si fshat. Keni mo. biznes familjar, apo? Po, pi gjonë nuk mojna kur gjë, po do më thonë lëpi, Po. kështu sene, jo. Nuk mirë me blektori, Jo, përveç jo, jo. biznesit që e keni me djalin. Po, me Po bëhet puna mirë? mirë, nuk o keq. Jeni vetëm brenda kësaj komune, apo Jo edhe dalë në Prishtinë punojna, ka të ka thirrë, keni po, tiri ftesa, po? E thatë që fshati nuk është edhe aq
i banuar, është braktis fshati. Cila ka qenë arsyeja, nuk ka pas perspektiv, Po, vende pune, Po të vende apo si? punë mas shumë, të sidomos nuk ka punë, njerëz të rinie po domethënë kanë një veç është. Cilat vite është bë emigrimi kështu më i madh, më i foreshëm? Mas luftës, nuk ka kjo për djetës e për para 2-3 vjetë shemull, jo. E ka gabim njerëz, kjo mas luftës ka ndodhur. Rinia njëherë, veç kanë zonë veç me fillu me ikë. E sheni të arsyeshme ju Jo, personalisht? është me normal që jo pari nisë ka kur gjë. E vërtet, por që e kisha fjalën Kosovë me dash me jetu me punu mundesh. Me dash po nëse dënë me punu. Po jo na këtu se di, nuk kem që me punu, ma mirë me në grasi të një fjallë thjeshtë. I huj shemull, ose nuk e dojna se ka këtu punë, me dash me punu ka. E dojmë na presionin, zëllumin. E dojna, e na mësue ato, se në gjak e kem, ba t'javash. Se me dash me punu dhe këtu jeton. Jeton mirë, Po, ta sidomos përëndimi i gatë së me të kërgjë heq. Sa tjesin ty për familje, për shvesh e madhë. Ma erë të konë, gërbeti ka pas fare, ta është jo. besa bes këtu një rrogë simbolike, por që e shihen me familje. Po. Me një mjerë këtu, knashet njëri, kalon mirë jetën. A njini me krit banur të fshatit? Po, nimi po. Raportet i keni të mira, po Po, besoj? mirë. Jo, kesh nuk kem kërkon E heq. tash me këtë pjesën sipër, nuk keni pas ndonjëherë ndaj konflikt pas luftës e kam fjalën. Jo. Keni pas probleme Jo, diçka? mas luftës jo. Gjatë luftës i kem dramë, kam 2 kushërit dramë i kam. Në familje po du me thonë dajën, e gjallin e dajës, e gjallin e tezës, vrami kam gjatë luftës. Edhe qikën e migjës me burë me 2 fëmijë. Shamantar. Gjatë luftës, po. Po. E dhëmshme, me të vërtet. Në fshat, infrastruktura ishte deri dikon nivel, por mungojnë trotuarët. Tretarë s'ka. Ju lumë për mirëmbajtjen e fshatit. Po sa po mujnë po, a më jam propozoj shemë me pas me pagu një njerin, mujtë, me pagu si fshat, për me mojtë, me pastru, me barin, me kusit, me mirëmbajtje, thoi një fjallë. Po se di, E nuk... kush po e mirëmban? A ju vetë banut Si kështu? të vetë, unë shemë me shpijem në alë që aty pare, pas të në rrugën, fshat mujtë, që vetë që Ju aty pare. lumë. Mendova tashmë se ka komuna menaxhim. Jo, ata ja. Por që ishit shumë të pastër, ju lumë. Shembull, Po fshati. mirë, si fshat o i mirë, po me thonë i mirë është, me desë, si thash, ketë kushtet janë, mundësit janë, po Po me energji elektrike, çaj keni punë, e ujë me sjellës? këto kem pak problem, edhe me ujësjelës po, mrejzën e kanë shu krejt, ujnë se kanë shu alas, s'ka ujë. Me rrimi jo fort kënaqë, Keni reduktime apo? reduktime, se për çmim nuk ka i nalë, çmimi që dush mune me thonë nuk ka i nalë, çdo sa ka shu tash. Nuk ka çmimi i nalë, ama me reduktime çdo pak e tepër është. Ka ndodhë pit 10 deri në 3 ose në gjysmë nuk kemi pas rrim, ka ditë, aja nuk ka në rregull. S'me pas edhe rrim, shekulli 21 Është e dhëmshme, është e Këtë vërtet. pajiset i kemi rrim, Po, normalisht ushqimi ato krejt shkojnë. normal, po du me thonë që tjetët që me thonë si fshat. Vizita kështu për nga ona komunës, apo ju vjen ai kush Në ndonjëherë? loj rrallë vinësh, jo, nuk kemi. Me ndëgju ankesat e banorëve, me çka po Po, dhe ballafaqoheni. më jo t'y rrallë, gjatë foshatës ma. Aja po dihet, e dëshme është ai. Po du me thonë E që... dëshme. po, Fshati ka ndonjë histori nëse dini me na tregu? Histori. Po, përveç luftës, ajo që ka ndodhur në barë Kosovën, po dihet, po kështë ndonjë histori, ndonjë veçori, ndonjë gojë dhënë që e dini sa i përket fshatit, ose për shembull emri, si i ka mbet. Ja, ty, Nuk e din. Jo, Allah nuk Po. e di. Ju jeni i lindëm edhe i rritëm këtu. Këtu. Edhe po besoj gjyshërit e... Po, baba, këto e gjysh, po. Po. Gjëja se për të parë tonë, një narpi Shqipënijës, një fshati së me ditë. Që ashtu thohet, nuk e di. Por Që që, kja pa, me i para 5-6 vjetës, u disë. por që edhe ky fshat është shumë vjeçar. Po i vjetër është, po. So është edhe fshati, po nesh i vogël, i thunë Markos, është ma që tje, roka Bresalci. A na jena bash shmon katoni moqëm. A ju dallon diçka prej fshatrave të tjera të kësaj komune? Juve? Lidhi me qka, po menon, A ju dallon në strukturë, në ndërtim, në jetesë? strukturë që disha me Ose thonë për në tërti. shembull për nga zhvillimi i fshatit. Po neshi është më i zhvilluar ose më pak i zhvilluar për dallim prej fshatrave Ka të tjera. dallim, ka. Do fshata shka, na si e mbash, ama nuk ka dhe ku me ditë se so keq. Na kemi problem që përveç se
me ujësjelës. Edhe tjetër s'po disha me thonë, nuk ka që diçka që nuk ka keq, do të thonë, ama i mungon ujësjelës, i mungon. A pritet me ardhuj? Po pritet mreža këtë shua me ka ndërprez dish. Ku një organizatë e Zvicrës, ata kanë buat punën këtë, ma ujë s'ka, nuk e kanë shua hala. Është problematike kjo si po jabeni për ujë? Me kënë pusat e tonë, Po jeni detyru. dhe pa qare ki ujë, është elementi i parë shemë. A ujë s'ka jetë, dihet. Ja s'ka jetë. I ndrum faleminderit shumë për kuhen. Falim edhe pijuve për vizit, Ishte kënaqësi. jetë mbarshme, po du më shëndet. Faleminderit gjithashtu edhe juve gjithatë mirat. Shka dita fola, shumë. Faleminderit, janë shumë informacione me rëndësi këto që na i dhatë. Qëto janë. Se na nuk e njohim fshatin realisht. Gjithsesi faleminderit. Po se ju çdo të përcjellin televizor shoh shpesh. Faleminderit, respekt. Shne zoti Allah është. Gjithashtu, Ditë miru mira. pofshim. E falenderoj banurin i cili na i dha shumë informacione sa i përket fshatit. Po vazhdojmë kështu, a? Në atë pjesën andej nuk kemi se çka. Po i morëm edhe ca pomje nga kjo rrugic ku ndodhemi, shifeni muret se si kanë qenë dikur, ashtu edhe kanë mbet, a paraqet rrezik, normalisht e paraqet, në se cilin fshat, ishtë dosht pakten me i renu, do shta dojnë me i mbojt edhe për kujtim, po qa kime mbojt kështë, gjysa qenë ka renu, kështë kanë mbet, a ju thojnë duvor që ty ne, për pak është ka thëmë njerë druvor, por që mire pas na thonë. I kom hiju në gjuhës shqip popullore, me imsu tamam këto termet, duvore, doksimure, çka i shohëm. Por, gjdo herë e thëmë në secilin fshat duhet me qenë ndonjë shenjë, kujtim se nga kemi orë, si kemi jetu dhe se si jemi sot. Nuk do të harruar asë edhe një herë. E lezetshme kjo, a? Qatia, me tigulla, qeremide, shtëpia me numrin 28. Po ku nuk po qërshivish, po ishe kështë të verdha, e këqër me syës jem për ty. Po shkojmë edhe me pak pomje. Me mbështetjen e juve na çdo ditë, fshat me fshat, cep me cep të Kosovës, do shkojmë. Faleminderit përzemërsisht, faleminderit fshatit Ponesh, ju vazhdoni të qëndroni me neve, ne shifemi në fshatin e Radhës, deri atëherë mirëmbëjtje!